Liderët e Bashkimit Evropian janë mbledhur për të diskutuar problemin e papunësisë, ndërkohë që kanë dështuar në arritjen e një marrëveshje për strategji ose fonde të reja. Për më tepër, ata u treguan të vendosur për të përqendruar në shpenzimet e më shumë se 6.4 miliard eurove për papunësinë tek të rinjtë. Deri më sot është shpenzuar vetëm 12% e buxhetit fillestar. Liderët vazhdojnë të mbeten të ndarë nëse masat e Bashkimit Evropian kundër krizës duhet të ndalen. Presidenti francez Hollande dhe kancelaria gjermane Angela Merkel ishin mes liderëve të Bashkimit Evropian të mbledhur për të diskutuar se si mund të krijohen më shumë vende pune në një takim që zgjati 3 orë në Milano. Franca dhe Italia kanë kërkuar një lehtësim të kufizimeve të shpenzimeve për të lejuar qeveritë të ndjekin politika më ekspansioniste, të cilat mund të çojnë në krijimin e vendeve të punës. Kryeministri italian Matteo Renzi, i cili ka mirëpritur dhe samitin, shprehu bindjen se limiti prej 3% ishte jashtë kohe. Come presidente del Consiglio e come presidente di turno del semestre europeo, si kryeministër dhe si president i Bashkimit Evropian për të tremujor, unë e kam bërë shumë të qartë. Puna dhe qasja në brëndësi e kontinentit të vjetër nuk janë më bindëse, sikurse ka thënë presidenti Van Rompuy. Ne rrezikojmë të mbasim një brezë të tërë evropian. Nëse ne transformojmë Europën një komision që gjen gabimet tek vendet anëtare nga i qeverit të zgjedhura me votë lirë, ndoshta ne do të respektojmë rregullat e burokracisë, por me siguri ne vrasim shpresat e asaj çfarë politika mund të ofrojë. Presidenti i Francës Hollande deklaroi se zbutja e masave të krizës ishte mënyra e vetme për të inkurajuar rritjen e vendeve të punës. Nëse ne nuk jemi në gjendje për t'i ofruar shpresë brezit të ri, njerëzit do të largohen nga Europa. Ne mund të shikojmë rrezikun. Europa duhet të kthehet sërish një mundësi për të rinjtë. Nëse të gjithë do të praktikonim masat antikriz, e cila nuk është në rastin e Francës, do të përfundonim në një tjetër ngadalësim. Gjermania ka këmbgulur gjithmonë që të ruhet qëndrimi ashpër me BE-n. Kancelaria e Gjermane është bindur se kishte besim që çdo kush duhet të mbajë përgjegjësitë veta. Franca ka deklaruar se do të respektojë përgjegjësitë. Nuk ka ende sinjale që Italia të bëjë të njëjtën gjë. Ne kemi marrë gjithë këto vendime kohët e fundit dhe unë kam besim që çdo kush do të mbajë përgjegjësitë. Ky është takimi i tretë i zhvilluar në 18 muaj mbi këtë çështje. Papunësia tek të rinjtë është më shumë se 40% prej vendeve europiane, ndërkohë që në total papunësia për bllokun e 28 vendeve është 11.5%. Nën skemën e re garancia e të rinjve, liderët e Bashkimit Evropian vendosën që çdo i ri të regjistrohet si papun në 4 muajt e ardhshëm dhe do të gjente një punë ose do të trajnohej për një punë.